Përveç kalimit të drogës nga Amerika Latine drejt Bashkimit Evropian, më thuaj cilat janë krimet e kryera nga Rexhepi në territorin e Shqipërisë? Po, atëherë siç e tham edhe më herët, dritan Rexhepi ka vrarë në vitin ose më sakt akuzohet nga drejtësia shqiptare për si personi që ka kryer vrasjen e dy policëve në Pushkruj në vitin 1998. Vepër penale për të cilën është mundur të arrestohet vetëm në vitin 2007 nga ku dhe kreu arretisin e parë. Vepra e dytë e rond penale për të cilën kërkohet dhe ka një vendim të formës së prerë nga gjykata shqiptare për dritan Rexhepin është dukja e shtetasit porositja e rëmbimit të trupit të Jan Prengës në 17 janar të vitit 2020 dhe më pas zhdukja e trupit të tij, e cila edhe trupit cili tende nuk është bërë i mundur që të gjendet për te kërkimeve të shumta që ka bërë policia shqiptare apo prokuroria shqiptare. Pra janë dy vepra të rënda penale, kryesisht kjo e fundit për cilët duhet të ekstradohet dritan Rexhepi dhe të buaj dënimin e tij në Shqipëri. Sa i takon vrasjes së policëve në vitin 1998, dritan Rexhepi është dënuar me 25 vite burg nga gjykata shqiptare. 25 vite burg për vrasjen e dy efektivëve në 98-ën. Po. Dëgjo, Aida, një sqarim që do doja të bënim ka lidhje me Stambollin, me Turqin dhe me faktin që vjen një reagim edhe nga një person i rëndësishëm se që është ministri i brëndshëm atje. Qëfar loj aksioni është ky, i cilit niveli, qëfar rëndësie? Atëherë, për sa kohë kemi të bëjmë me një nga baronet e drogës, i cili edhe pse të paktën në vitin 2020 mbaj mend kur raportonim sa i takon rëmbimit dhe zhdukjes së trupit të Jan Prengës dhe informacionet që kishim në atë kohë se një person i dënuar nga Ekuadori që vuan të dënimin në një prej burgjet e sigurisë së lartë, duhet theksuar, kishte arritur që përmes këtij burgu të sigurisë së lartë të porositë një vrasje apo një rrëmbim në shtetin shqiptar, kuptoi që kemi të bëjmë me një person me rrezikshmëri të lartë dhe me një person që shteti në të cilin vuajti dënimin pranë Ekuador, për herë të fundit mbahej në vëzhgim sepse kishte frikë se mos arratisej. Kemi të bëjmë me një person të shpallur 3 herë alarm të kuq nga Interpoli, kemi të bëjmë me një operacion të niveleve të larta dhe reagimi dhe puna e policisë turke realisht është sigurisht për të përgëzuar, sepse në dijenin tonë ka edhe shtetas të tjerë të botës së krimit shqiptarë të cilët shihen në shtetin turk, por që ende nuk është bërë i mundur arrestimi i tyre, megjithse janë në kërkime të vazhdueshme, sepse ka patur kërkesa të vazhdueshme edhe nga drejtësia shqiptare për shtetas të tillë për t'i arrestuar. Kemi të bëjmë me një angazhim të jetë serios, Sidorel, dhe me një operacion të niveleve shumë të larta, do të thoja, sepse vetëm të shohim në çfarë vile jeton të dritan Rexhepi, kuptohet se me të kemi të bëjmë. Dhe ma vetë jo është sekuestruar, pra kemi ora me vlera të larta, kemi bizhu me vlera të larta, pastaj bëhet fjalë në një qytet që sigurinë ka shumë të lartë. Aida, që ta themi shkurtimisht, kemi të bëjmë me kokën e një bande që drejtohet për të bërë transportin më të madh të drogës nga Amerika Latine drejt Bashkimit Evropian.